Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Serbi Eduard Ferguson ka potencuar se është nevojshme që sa më shpejt të formohet asociacioni i komunave me shumicë serbe me çogë mekanizëm në vlerësimin e tij. Është pjesë e rëndësishme e dialogut me normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Asociacioni do duhet të themelohej vite më parë. Ne duam të shohim atë të formuar sa më shpejt që të jetë mundur. Ne besojmë se është një mekanizëm i rëndësishëm që duhet t'u jap besim komunitetit serb në Kosovë, ka potencuar ambasadori. Por të njëjtën kërkesë gjatë kësaj jave e parashtruan dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermani. Prezidenti i Francës Emmanuel Macron të martën zhvilloi një bisedë telefonike me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, me që rast është diskutuar ndarësimi potencial i Kosovës në Këshillin e Europës, njoftoi zyra e presidentit Francës përmes një komunikate për media. Macron gjatë bisedës ndërsa përshëndeti Kurtin për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, nënvizoi rëndësinë që Franca i kushton zbatimit të asociacionit, sidomos në kontekstin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Të martën pas Francës dhe Gjermanisë kërkoi që Kosova të bëjë një hap të prekshëm në raportin me asociacionin, kur në pyetje është antarësimi i Kosovës në Këshillin e Europës. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jorn Rod, potencoi se hapje prekshëm në këtë rast është dërgimi i draftit të statutit të asociacionit në gjykatën kushtetuese për shqyrtim. Mos ndërmarrja asnjë hapi në këtë drejtim, sipas vlerësimit të Rod, nuk është opsion i mirë. Por ndërkaish ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Eurazin James O'Brien kërkoi përparim urgjente në raport me këtë mekanizëm. Ndërkaq, në TV televizion ditë më parë raportoi se qeveria e Kosovës është pajtuar në parim me komunitetin ndërkombëtar, që pas përkrajes që ka marrë më 16 prill nga Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës për antarësimin e Kosovës në këtë organizat, të dërgoj deri në 10 maj për shqyrtim në gjykatën kushtetuese draft statutin për asociacionin.